Zoti Beqiri, Jamarbrëll Maltezi deklaroi para mediave se SPAK nuk guxon ta thras Edi Ramën për dëshmitar, edhe pse ai së bashku me avokatët e tij kanë kërkuar që Edi Rama të paraqitet në SPAK si dëshmitar për këtë çështje, duke qenë se ai ka qenë kryetari i Bashkisë Tiranës në kohën e privatizimit të Esport Klub Partizanit. Po problemi është që dëshirat mund të jenë për çdo gjë. Jamarbrëll Maltezi mase kërkon që të vijë dëshmitar edhe Donald Trumpi në gjyqin e tij, se edhe ai mase ka një lloj dienie për shpalljen non grata të Sali Berishës dhe gjithë familjes tija, edhe që mund të ketë edhe atje ndonjë të dhënë, domethënë që mundet t'i shërbej këtij gjykimi sipas vlerësimit të Jamarbrëll Maltezit. Por gjyqi ka rregullat e veta, procesi hetimor ka rregullat e veta procedurale. Në rast se ti pretendon se ka dieni dikush dhe organi i akuzës ta ka hedhur poshtë të pretendim, sepse nuk gjen asnjë lloj lidhje qoftë direkte, qoftë indirekte, të dëshmisë njërit apo tjetrit me procedimin tënd penal, që nuk lidhet me asnjë lloj prove e të tjera, ata nuk e thërresin. Plas gjithmonë për SPAK. Prova tani i paraqesin dy palët. Në seancën e parë që do bëhet, sot nuk u zhvillua do seanca, por në seancën e parë që do zhvillohet, e quhet e para jo, që do të vijë pasardhësia, të dyja palët, si organi i akuzës, SPAK-u, edhe të pandeurit kanë të drejtë i paraqesin gjykatës prova. Dhe prokuroria do t'i paraqesi provat e veta. Avokatët dhe të pandeurit do t'i paraqesin provat e veta. Në provat e veta që do i paraqesin edhe Jamarbrëll Maltezi, këtë kërkesë që ja ka hedhur poshtë SPAK dhe nuk e ka thirrur Edi Ramën si dëshmitar, ai ka të drejtën t'ia paraqesë gjykatës. Dhe t'i thotë gjykatës, ka lidhje, domethënë dëshmia e tij, sepse lidhet me këtë fakt, me këtë fakt, me këtë fakt, dhe ne vlerësojmë që ai duhet të jetë dëshmitar. Gjykata do t'i vlerësoj gjitha, do t'i dëgjoj dhe pastaj mbasi ta shikoj çështjen edhe vet, ajo vendos cilat provat prokurorit duhet pranoj dhe duhet i marrë në shqyrtim, cilat duhet i refuzoj, dhe cilat provat të pandeurve duhet i marrë në shqyrtim dhe cilat prej tyre duhet i refuzoj. Dhe mbi atë bazë do eci procesi. Palët pastaj, nëse nuk pajtohen me vendim të gjykatës shkallës parë, janë gjykatat e tjera, gjykatë e apelit, gjykatë e lartë, dhe vazhdon deri në Strasburg. Po a duhet ta thrasë SPAK Edi Ramën sa i përket kësaj çështje, duke qenë se ka qenë kryetar i Bashkisë Tiranës, apo kjo siç thatë ju do të mbetet vetëm sa i përket vetëm po s'ka lidhje, nuk ka. Po jo, po ata po ti ish për thirrur da thriste SPAK. SPAK nuk e ka thirrur se s'ka para asnjë lloj lidhje të kësaj çështje me çfarë mundet të dëshmoj Edi Rama. Nuk e kanë vlerësuar ata, derisa nuk e kanë vlerësuar se kanë marrë si provë, dhe derisa ja kanë refuzuar kërkesën, nëse e ka bërë, se nuk e di me ka bërë, se ka bërë Jamarbrëll Maltezi apo avokatët e tij këtë kërkesë gjatë fazës së hetimit, në rast se e kanë bërë. Ja kemi kërkuar SPAK-ut, apo nuk guxon t'ja bëj, nuk guxon ta bëj. Po pikërisht SPAK e ka hedhur poshtë dhe ka vlerësuar që nuk është e drejtë kjo kërkesë. E ka hedhur poshtë, patjetër me vendim e ka hedhur poshtë. Seanca e gjyqtarit paraprak, kur ka kaluar çështjen për gjyq, e ka patur konsiderat këtë fakt se patjetër duhet ta kenë ngritur këta edhe në gjykatën e seancës paraprake, para gjyqtares së seancës paraprake. Fakti që dhe atje nuk e shmarë në konsiderat, po çështja kaloi në gjykim dhe kjo kërkesë atyre u është rrëzuar, ata kanë drejtën tani ta paraqesin prap në gjykatën e shkallës parë që po bën gjykimin. Dhe ajo gjykat do vendosi me vendim, do t'ua pranoj që thirret ai dëshmitar apo nuk do t'ua pranoj. Kjo është procedura ligjore dhe kjo do të ndiqet. Si mendoni, pse Berisha nuk është paraqitur sot në seancë dhe përkundër arsyeve që ka paraqitur vetë, a mendoni se është ajo frika e përhershme që është shoqëruar dhe si akuzë politike që Berisha e ka fobi për balljen me drejtsinë? Nuk është thjesht dhe vetëm fobin. Këtu në rastin konkret, nëse më parë ai
e shtirur dhe nuk vinte, vje fjala më skandalozja ka qenë vrasja e Zemajdarit, kur ai dëshmia e tij ishte shumë e rëndësishme në atë proces, edhe në prokurori, se kish dieni direkte, madje akuzoi drejt për drejt që kishte nxjerrë në prit Zemajdarin për ta vrarë. Edhe kishte mjaft prova e faktit që tregonin që ai ishte, domethënë, se ai e nxori në prit Zemajdarin. Dhe ai pikërisht atëherë domethënë u shmang, por nuk u thirr atëherë si pandeur, u thirr si dëshmitar. Dhe 23 herë u thirr, 23 herë refuzoi. Por në rastin konkret, domethënë tani sot nuk jemi në atë situatë që ai thirret si dëshmitar. Ai është i pandeur dhe ai si të mos vej në gjyq, procesi gjyqësor zhvillohet edhe në mungesën e tij, edhe në praninë e avokatëve. Mund mos vjen dhe avokatët e tija, ka norma ligjore, kodi procedurës penale thotë caktojnë edhe avokat kryesisht dhe procesi do vazhdoj kundër tij. Kështu që në këtë aspekt, domethënë nuk i shmanget dot, por ai artificie, pra gjëra të natyrës artificiale, zvarritjet procesit me raporte mjekësore të vetë ai, domethënë duke marrë vetë ai, apo duke marrë raporte mjekësore avokatët, apo duke nxjerr pretendime të tjera avokatët që janë gjykime të tjera e tjera me radhë, të natyrës tillë do ketë plot dhe ai rrugën e vetme tani i ka ngelur është që ta zvarrisi sa më shumë procesin, edhe duke zvarritur sa më shumë të mendoj që mund të përfitojë nga një gjë, domethënë vetëm që procesi po vazhdon gjatë edhe domethënë të harrohet sipas vlerësimit edhe mendjes tia, apo edhe Perëndia të bëjë vetën, domethënë. Kështu që në këtë aspekt nuk ka rrugë tjetër, kjo i ka ngelur atija, vetëm që zvarritja e procesit. Po jo e do këtë edhe për interes, domethënë, për interes tia. Cili është interesi tij? Interesi tij është që ai do me çdo kusht se gjallë atë në këtë jetë nuk e mbajnë mend kontributet, nuk e mbajnë me aftësitë, nuk e mbajnë me ata gjallë tani e mbajnë vetëm të ketë një mikrofon, të ketë mikrofonat tuaja, të mediave e tjera, edhe që të thotë jam i rëndësishëm, unë nuk kam vdekur akoma, e të flasit, bëj konferenca shtypi e tjera. Po i hoqe mikrofonat ati në goja, po i mos t'i veshte, mos t'a konsiderosh me si lider të opozitës e tjera, të nesër me asaj ditë e vdes. Kështu që ai do mikrofonin sa më gjatë, duke qenë shefi i opozitës. Edhe kështu ai konsiderohet shefi i opozitës e del më shpesh në televizione e të tjera dhe do ta mbaj gjatë ai këtë proces pa e përfunduar me këto që u thashun juve, me këto vjegjat që do gjejnë edhe avokatët e tij, po gjithsesi çdo gjë ka një afat, ka një kod procedure penale i cili ka normëzuar gjërat edhe që i thot gjykatës shkallës parë që brenda 9 muajve duhet ta mbarosh procesin gjyqësor në shkallë të parë dhe t'japësh vendimin dhe pastaj shkallët e tjera të gjykimit bëjnë të vetën.